Përshëndetje të dashur nxënës, mirë se erdhët në E-klasa. Unë jam Melek Jonuzi, mësuese në shkollën fillore komunale Liria në Tetor. Sot në lëndën e gjuhës shqipe, njësia mësimore është bisedojmë së bashku, kërkoj ndihmë, të përdor fjalët për të kërkuar ndihmë. Qëllimet e kësaj ore mësimore janë të dalloj dhe të përdor fjalët që duhen për të kërkuar ndihmë. Të shpjegoj kuptimin e fjalëve të reja dhe t'i përdor ato. Të shpreh me fjalë se si vepron kur i nevojitet ndihmë. Të bisedoj për profesionet dhe njerëzit që u ushtrojnë ato. Të dish si dhe kur të kërkosh ndihmë është një aftësi. Shpesh na ndodh që të takojmë dikë që përpiqet të bëjë ndonjë punë ose të bëjë ndonjë aktivitet dhe ne gjithmonë duhet të jemi të gatshëm që t'i ndihmojmë. Gjithmonë duhet të ndjejmë atë dëshirën për të ndihmuar, qoftë një i moshuar, qoftë një shok, një mik apo kushdo që tjetë. Fjalët që mund të përdorim për të kërkuar ndihmë janë: kam nevojë, më ndihmo, të lutem, më dëgjo, si mund të veproj, faleminderit për ndihmë. Këtu kemi disa mënyra të mundshme që ne mund t'i shfrytëzojmë për të kërkuar ndihmë. Këtu e shohim në fotografi një person i cili është duke mbajtur disa libra dhe në moment i rrëzohet. Dhe në fakt secili prej nesh, ose edhe ju të dashur nxënës, do e vendoni veten sikur jeni në vend të personit në fotografi. Dhe tash, si do kërkojmë ne ndihmë? A mund të më ndihmoni, ju lutem? Kjo është një prej mënyrave që ne mund të përdorim kur kemi nevojë për ndihmë. Mënyra tjetër është: kam nevojë për ndihmë, kush mund të më ndihmojë? Dhe tjetra me radhë është: jam i mbi ngarkuar, më ndihmo. Këtu kemi përmendur 3 nga shumë mënyrat e mundshme që mund t'i përdorim kur kemi nevojë për ndihmë. Në anën tjetër ne do shohim se si mund të sillemi kur dikush është në telashe dhe ka nevojë për ndihmë. Këtu e shohim fotografinë, kemi një grua që punon tokën, mbjell lule. Dhe tash, fjalët apo mënyrën që ne mund të përdorim për t'i shprehur ndihmë, e para është: si mund t'ju ndihmoj? Çfarë mund të bëj për ju? A mund të më jepni këshilla si mund të veproj? Pra edhe këtu kemi shkruar disa nga mënyrat e shumta që ne mund t'i shprehim kur dikush është në telashe dhe shprehim dëshirën për t'i ndihmuar. Detyrat në libër. Hapim librat në faqe 54 dhe punojmë detyrën në vazhdim. Aty kemi 4 fjali në të cilat kemi disa fjalë që mungojnë. Tash do i lexojmë bashkërisht dhe do i shohim nëpërmjet fotografive të mund të gjejmë fjalën që mungon. Pasi i plotësojmë fjalët që mungojnë, ne e shkruajmë numrin e fjalisë në figurën në të cilën lidhet ajo. Në qoftë se nuk kemi drita, atëherë për çfarë kemi nevojë ne? Ne kemi nevojë për një elektricist. Dhe e shkruajmë te fjalia e parë, mungon fjala elektricist. Në qoftë se kemi problem me tubin e lavamanit, atëherë kemi nevojë për hidraulik. Dhe te fjalia e dytë shënojmë fjalën hidraulik. Në qoftë se na është prishur televizori, kemi probleme me televizorin, kemi nevojë për teknik. Dhe te fjalia e tretë mungon fjala teknik. Pra, kam nevojë për një teknik. Në qoftë se vetura e babit është prishur dhe nuk ndiset, atëherë ne kemi nevojë për mekanik. Dhe te fjalia e katërt na duhet një mekanik për makinën e babit. Pasi të kemi plotësuar fjalët që mungojnë, ne shkruajmë numrin e fjalisë në secilën prej figurave më poshtë. Detyrë shtëpie.
Detyrën në libër të cilën tash e punuan bashkërisht, ju mund ta luani në role, me motrën apo me vëllaun që i keni në shtëpi. Faleminderit për vëmendjen, ju përqafoj të dashur në vëmendje.